nuk janë vetëm Tiranës, janë humje të futbollit shqiptar, elitës së futbollit shqiptar, kurorë, shkullmore të futbollit shqiptar. Fatmir Frashë është një koloz i asaj natyre që do të kujtohet gjithë jetën. Kam qenë fatmirësisht me Fatmir Frashën në lojnat e ushtrive mike, u qyshin atë në Hanoi. Edhe kur maroj që shkum finale me Rusin, u bo formacioni i 11-të, Fatmiri ishte në 11-të të atyre kolozve. Pra ne Fatmir Frashi është figura e pashlyme e futbolit shqiptar. Cilësit e ti të rralla u konkretizuan në futbol si një yll i ndryshëm i konsilacionit shqiptar të futbolit, dhe ashtu si shkujtoj edhe pse kanë kaluar shumë vite që në një aktivitet ushtarak të forcave socialiste në Hanoi dhe një nga yjet e skuadrës tonë shkëlqeu më shumë, ky ishte Fatmir Frashëri. Isha shumë herë më tepër se sa një prind, shumë herë më tepër se sa një baba, shumë herë më tepër se sa një shok. Një familje mrekullueshme dhe një personi mrekullueshëm. Është një humbje e madhe, me të vërtetë, jo vetëm për familjen e vet, po edhe për gjithë futbollin dhe shoqërinë që ka pasur.